De putetit e grupit të rithemelimit vazhdojnë takimet me strukturat lokale të opozitës, për t'i ftuar antarësinë e Partisë Demokratike t'i bashkohen protestës në 20 shkurtit në Tiranë. Gazment Pardi dhe Flamur Noka u takuan me strukturat lokale të grupit të rithemelimit të Partisë Demokratike në Devoll. Dhe këtë frym, dhe këtë entuziazm që unë gjenë në këtë sal, do duhet nga sot ta shtrim në çdo lagje, në çdo fshat, në çdo familje të kësaj zonë. Dhe me mbështetjen dhe zërin tuaj, do duhet ulërasim fort që cili do që ka abuzuar, duke futur në xhep mundin dhe sakrificën tuaj, e ka vendin në burg dhe do duhet shkoj në burg. Dhe unë pres nga drejtësia që të veproj pas një vones, një zonë që ka një tradit të thellë demokratike, që ka demonstruar një kultur të largë demokratike në proceset e votimeve, rezultoi që undohë përbal një presionit të papar, undohë përbal një shantazhi jashtë çdo imagjinate nga ana e pushtetit. Ne sot kemi krijuar një front të madh rezistence, të cilit do t'i shtohen çdo ditë faktor opozitar. Faktor opozitar, do t'i shtohen qytetar të lirë që ndalojnë një Shqipëri tjetër, i drejosh Shqipërinë e lindjes, ku ka varfëri, ku ka krim dhe ku shqiptarët marrin aratin nga sytë këmbët, nga vendi i tyre.